një mjeshtër me emrin Monsieur Marechal e punësoi Louis si undihmës. Ndërsa Louis nuk fitoi shumë, gatishmëria e tij për të mësuar u pagua në shumë mënyra. Ai u bëi preferuari në mesin e klientëve të Marechal. Dhe më vonë, perandoresha e Francës e emëroi atë si prodhuesin e saj personal të kutive. Pasi punoi për perandoreshën për një vit, Louis u bë shumë i kërkuar dhe hapi dyqanin e tij të parë. Shumë herët Louis erdhi me ide për produkte të reja që ndryshuan standardin e industrisë. Në atë kohë, kutit tradicionale bëheshin me lëkurë dhe kishin formë drejtkëndshe. Kapakët ishin me kupol në mënyrë që uji të binte poshtë dhe të mos kalonte përmes lëkurës. Kjo i bëri kutit të pamundura për të vendosur njëra mbi tjetrën dhe kërkonin shumë kohë për të ngarkuar. Për të trajtuar këto probleme, Louis eksperimentoi me materiale të reja dhe vendosi të përdorte kanavac. Kur krahasohet me lëkurën, kanavaca ishte më e lehtë, e qëndrueshme dhe më rezistente ndaj ujit. Kjo lejonte që kutit të kishin kapak të thjeshtë dhe të rrafshët, duke i bërë ato të mundshme për të vendosur njëra mbi tjetrën dhe më të lehta për të ngarkuar. Dhe ndërsa përbërësit hidroizoluese bën ngjyrën gri, duke më e pastër dhe moderne. Ndërsa klientët ishin skeptik për avantazhet, ky produkt u bë i famshëm brenda 2 viteve dhe u konsiderua si një aksesor elegant dhe i domosdoshëm. Më pas, Louis u nis të bëndet një njëtin gjë me i shpikje të re, çantat e dorës. Në atë kohë, çantat e dorës nuk ishin përqafuar nga shoqëria. Shumë njerëz u ankuan se ishin jo elegante, të rënda dhe mund të shkaktonin lëndimin e përdoruesve. Megjithatë, Louis besonte se çantat e dorës kishin potencial dhe filloi të bënte ato me kanavac. Ato me njëherë u popularizuan dhe krijuan kërkesë për më shumë stile, në mënyrë që gratë të mund t'i kombinonin me veshje të ndryshme. Përfundimisht, Louis nuk mund të vazhdonte i vetëm dhe kërkoi ndihmë nga djali i tij, George. Ashtu si babai i tij, George erdhi me ide të reja që ndryshuan standardin e industrisë. Ai krijoi një bravë që i ktheu kutit në sunduk florinsh, duke parandaluar vjedhjen. Deri në atë kohë, shumica e kutive kishin brava që mund të hapeshin lehtësisht nga vjedhësit. Produktet e familjes u bën edhe më të dëshirueshme, por më një herë më pas prodhimi u ndal. Një luftë shpërtheu dhe shkatroi biznesin, duke e bërë Louis për herë të dytë të pastreh. Në kulmin e biznesit të Louis, shpërtheu lufta franco-prusiane. Louis dhe familja e tij u detyruan të linin shtëpinë dhe punishten e tyre në asnjëres jashtë Parisit dhe të drejtoheshin për në qytet. Ati ata jetuan në një stres të ngushtë me smira refugjatëve të tjerë. Ushqimi u bash i pak sa Vuittonët gati vdiqin nga uria. Kur lufta mbaroi, Louis u kthye në shtëpi. Ai ishte i dëshpëruar kur gjeti se materialet e tij ishin vjedhur dhe punishtja e tij ishte shkatërruar. Duke përdorur pjesën e mbetur të kursimeve të tij, Louis nuk humbi kohë në rindërtimin e punishtes së tij dhe gjetje në një vendodhje të re për dyqanin. Për fatin e tij,